Të fund me të fjalë mbi dhe, nga Nicole Krauss, përkthyer nga Marisa Veleshnja Gentri. Kur të shkruajnë nekrologjin time nesër ose pas nesër, do të thonë: Leogurski la prapa një apartament për plot me mut. Çuditem si qëndroj akoma mbi dhe i pak kallur. Më duhet të luftoj për të mbajtur të hapur shtegun ndërmjet krevatit dhe halesë. Halesë dhe tavolinës së bukës, tavolinës dhe derës së jashtme. Kur dua të shkoj nga haleja tek dera jashtme, më duhet i përrethem tavolinës së bukës. Më pëlqen që krevatin ta kem si një disk të madh, me halen në krye, pastaj tavolinën e bukës edhe në fund derën e jashtme, që kur të bjerë zilja, ndërsa rishtrirë në krevat, të shtyj halen dhe tavolinën e bukës që të shkoj tek dera jashtme. Nëse ndodh të jetë Brunoja, e fus brenda pa fjalë dhe pastaj kullumbisem përsëri në krevat me britmat e turmës së padukshme që më ushtin në vesh. Shpesh hamendsoj se kush mund të jetë njeriu i fundit që do të më shoh përpara se të mbyll syt për fare. Të ishte për mua do të vija bast për çunin që më sjell ushqimin nga restoranti kinez. Atje porosis 4 vakte në javë. Sa herë që vjen çuni, unë bëj sikur kërkoj kuletën në të katër anët. Ai rri tek dera me qeskën e ushqimit në dorë, ndërsa unë llojise me vete. Nëse kjo do të jetë nata kur pasi të kem lufitur byreçkat me lakër të kinezit dhe të jem kullumbisur në krevat, do të më pushoj zemra duke fjetur. Gjithnjë bëj gjeruldi që të bie në sy. Shpesh kur dal, shkoj për të blerë lëm frutash, edhe pse s'kam etje. Kur në dyqan ka shumë njerëz, bëj sikur më shpëtojnë nga dora gjithë të shkoqurat që kam në dorë, dhe ato përhapen në të katër anët. Po, kur shkoj në dyqanin e këpucëve dhe za e pyes, që lloj atlete shkeni? Çuni me shef me për çmim, që e meritoj si zhulës që jam, edhe me tregon një palë rockports që janë të bardha akull. Themon, i kam këto të këtilat. Dhe pastaj shkoj tek atletet Reebok dhe zgjas dorën drejt një pale që as nuk i ngjasojnë si këpuc, po duken më shumë si papuçe që nuk fusin ujë, dhe i kërkoj numrin 9. Çuni më shek përsëri, këtë radhë me sy më picërues. Numri 9, i themon përsëri, duke ja picëruar syt dhe i tund para hundës papuçen. Ai tund kokën dhe shkon të gjej numrin 9. Edhe kur kthehet, më gjen mua duke shqitur çorapet nga pulpët. Përvesh pantallonat edhe shoh këmbët e mia të plakura. Edhe pas në një minute të mezi ikur, duket haptas që jam gati për të provuar atletet. Në fakt, asnjëherë nuk blej. Ajo që më tmerron është vdekja në një ditë që nuk më ka parë njeri. Disa muaj më parë, pash një njoftim në gazetë. Thoshte, kërkohet model nudo për klasën e vizatimit, $15 ora. Ishte e mundur që të përfitoja nga një lajm kaq për sëmbari. Por më tepër që e kishin parë gjithë ata njerëz para meje, megjithatë, i rash numrit të telefonit. Një grua më tha të paraqitesha të njëjtën tjetër. Unë fillova të përshkruaj veten, po ajo as që ma vuri veshin. Si do që të jesh bën, më tha. Ditët kalonin nga dalë. I thash Brunos për njoftimin, po ai e kuptoi për së prapthi. Ai mendoi se unë po regjistrohesha për të marrë mësime vizatimi për të parë vajza nudo, dhe as që donte ta korrigjoja. Do u shohësh krahrorët? Më pyeste. Ai nxjerrin cicat? Unë ngrija supet. Po atë për poshtë. Pasi zonjën Frejt, të katit katërt, e gjetën të vdekur vetëm pas 3 ditësh, Brunos dhe mua na u bezakon që t'i hidhnim nga një sy njëri tjetrit, ne ishim gjallë. Shpiknim 1001 arsye të vogla. Mu mbarua letra higjenike, soja unë kur Brunoja hapte derën. Një ditë kalonte, edhe dëgjohe një trokitur në derën time. Humba programin e televizorit, më shpjegonte ai,
Edhe unë shkoja dhe i jepja timin, edhe pse e dija që programi i tij ishte në po të njëjtin vend, mbi divan. Një të diel pas ditës zbriti poshtë. Dua një filxhan miell, më tha. Për një moment, raheshtja. Brunoja më pa në sy. A, që më zgurdullon syt, më tha. Po bëj një kek. Kur erdha në Amerikë, nuk njihja njeri, përveç një kushëriri të dytë që ishte bravandreqës, kështu që fillova të punoj për të. Sikur ai të ishte këpucar, unë do t'isha bërë këpucar. Sikur ai të ishte pastrues gjirizësh, unë gjithashtu do të bëhesha pastrues gjirizësh. Po, ai ishte bravandreqës. Ai më mësoi zanatin dhe kështu u bëra. E kishim bashkë dyqankën. Po një ditë, ai ra se mor nga veremi, i operuan mëlçin dhe pas kësaj i u ngrit temperatura mbi 40 edhe mbaroi. Kështu që dyqanka më mbeti mua. Ja dërgoja gruas së tij gjysmën e fitimit, edhe pasi u martua me një doktor dhe iku në Bayside. E bëra këtë zanat për më shumë se 50 vjet. Nuk ndëroja këtë punë për veten, po prap. E vërteta është se fillova ta pëlqej punën që bëja. U hapja dyert atyre që kishen mbetur jashtë, të tjerë ndihmoja të siguronin derën nga hajdutët që të mund të flinin të qetë dhe pa ankthe. Një ditë për i ditësh, po shikoja nga dritarja, ndoshta isha duke soditur qiellin. Vër edhe një budala para dritares edhe do të bësh një spinoz për i ti. Në fund, jeta na bën të gjithve soditës për te i dritares. Mbazditja po ikte. Pak nga pak, ramusku. U zgjata për të ndezur dritën kur befas, ndjeva si kur një elefant po më shkelte zemrën. Rash me gjunjë. Mendova se ka që pata. Kaloj një minut, pastaj një minut tjetër, një tjetër. U zvarita mbi dysheme deri sa arrita të kap telefonin. 25% e muskulit të zemrës kishte mbaruar. Mo desh kohë për ta rimarë veten, edhe që atëhere e lash punën. Për ditë ngulja vështrimin jashtë dritares. Shikoja vjeshtën të bëhi dimër, dimrin të bëhi pranverë. Tërhiqesha zvarë një katë më sipër për të nejur me Brunon. Me Brunon ishim shok fëminie. Kur erdha në Amerikë, mendoja se kishte vdekur, po ja, një dit isha duke ecur poshtis të Broadway-t, kur dëgjova zërin e ti. Ktheva kokën. Ai kishte qëndruar para dyqanit dhe po pyeste për çmimin e frutave. I thash vetes, ti dëgjon zëra, she ëndra me sy hapur, është e mundur që ky të jetë shoku i fëmirisë? Mbeta i ngrirë në trotuar. A jesh tretur prej kohësh, mërmërita. Kanë kaluar 50 vjetë, ti e këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje te jesh një McDonald, mbli dhe veten. Me gjitha të prita për të bindur. Nuk do e kisha shëmbëllyer në fytyrë. Po, mënyra se si ecte ishte pagabueshme, duke kërcyer pupthi, si zogë, po më ikte. Zgjata dorën dhe mbërtheva për mënge. Bruno! I thira. A i ndali dhe u kthye. Në fillim u duki friksuar, pasta i çoroditur. Bruno! Përsërita. Më vështroj, sytë të rëmbushur me lotë. Vuri dorën në faqen time. Me tjetërën bante qeskën me kumbulla. Bruno. Ca ditë më vonë, i vdiqe shoqja. Jeta vetëm në apartamentin ku kishte jetuar me të shoqen, ju bë padurueshme. Kështu kur u lirua një apartament mbi mua, erdhi të jetoj aty. Shpesh ulemi të dy në tavolinën time të bukës. Mund të shkoj një mbazdite e tërë, pa këmbyer një lla. Nëse bëjmë muhabet, kur nuk flasim në ebraisht. Fjalet e fëmiris na janë bërthuaja, që kur s'mbahet mend, nuk mund t'i shqiptojmë më në të njëjtën mënyrë, kështu që kemi vendosur të mos i shqiptojmë fare. Jetës tonë, ju desh një tjetër gjuhë. Kur isha djalë, më pëlqente të shkruaja.
Shkrova 3 libra, para se të mbushe 21 vjeç. I pari fliste për sëm, për fshatin në Poloni, ku jetoja. Vizatova një hartë të ti për kapakun e librit, duke e mërtuar gjdo shtëpi dhe dyqan. Këtu ishte Kipnis Kasapi, edhe këtu Pimski Rvaqepsi, edhe atje jetonte Fishel Shapiro, që nuk ishte as i mençur as i djot, as kush nuk mund të përcaktonte. Edhe këtu luanim ne, edhe këtu fillonte pylli, edhe këtu ishte pema ku Bejla ash kishte varur veten. Edhe këtu e atje, po prap. Kur ja dhash librin ta lexonte të vetmit njeri në së, për mendimin e të cilit me hante meraku, ajo vetëm blodhi supet dhe më tha që ndoshta do të ishte më mirë si kur të shkruaja për gjërat të trilluara. Kështu shkërova një libër të dytë, edhe mbusha minjerës që nëzirnin krah, edhe pem me rënje që uriteshi në qiell, edhe njerës që harronin emrat e tyre, edhe njerës që nuk mund të harronin asgjë. Kur e mbarova, vrapova për në shtëpinë e saj, unë mbështeta për muri dhe shihja fytyrën e saj, ndërko që ajo lexonte librin. Uer, pa ajo vazhdonte të lexonte. Shkuan orë, u shtriva në dysheme. Kur mbaroj se lexuari, ktheu syt nga unë e mbetur pa gojë. Pastaj tha që, ndoshta nuk duhej të trilloja gjithë shka, sepse bëhej e vështirë për t'i besuar të gjitha. Në një tjetër mund edhe të dorëzohej. Unë fillova sërish. Këtë herë nuk shkërova për gjërat si ishin, edhe as nuk shkërova trillime. Shkrova vetëm për një gjë që e dija mirë. Shkrova një libër për dashurinë time për të. Shkrova e shkrova. Faqet bëheshin kapic. Për të parën herë po i thoja të gjitha. Edhe pasi njeriu për mendimin e të cilit me hante meraku kishte shkuar me anije në Amerikë, unë vazhdoja të mbushja faqet me emrin e saj. Shpejt pas ikjes së saj, çdo gjë u përmbys. Hitleri pushtoi Polonin. Përshpëriteshin gjërat pa dëgjuara, edhe për shkak se nuk mund t'i përtypnim, nuk edhe i besuam, derisa ishte tepër vonë për të bërë diçka. Kur i besova përshpëritjet, humba nga vetja atë pjesë që gjithnjë kishte besuar, që unë do të gjeja fjalë edhe për më të voglen thërimet e jetës. Po prap. Disa muaj pas infarktit, 57 vjet, pasi kisha hequr dorë, fillova të shkruaj përsëri. Shkruaja kësaj radhe vetëm për veten time. Ky ishte ndryshimi. E dija që do e kisha të pamundur të gjeja fjalët e duhura. Edhe sepse kisha pranuar që ajo që dikur e besoja të mundur, ishte në fakt e pamundur. Edhe sepse e dija që kur më nuk doja të tregoja shkrimet as një njeriu të gjallë në botë, shkrua fjalin. Rash në dashuri, kur isha 10 vjeç, edhe mbeta atje, duke vështruar me ngulm, faqen e bardhë për ditë të tëra. Javën tjetër, shtova një resht tjetër. Shpejt, u bë një faqe e tërë, më hidhe i zemra nga gëzimi, si që thash, po shkruaja për veten time. Një ditë i thash Brunos, e gjendot, sa faqe mendon se kam? E, ku ta di unë, tha Brunoja. Shkruaj një numër, thash unë, edhe vërem një tavolinë. E mblodhi supet dhe nxori stilë lapsin nga xhepi. Mendoj për një minuta dy duke mos mi ndarë sytë. Një hëmbëndje për afërt, thash unë. E ju përkull mbi fletë, shkaraviti një numër dhe e përmbysi letrën. Unë shkrova numrin e vërtet faqeve. 301, me fletën time. I shtym fletët drejt njëri tjetrit. Unë mora fletën e Brunos. Për arsye që nuk mund t'i shpjegoj dot, ai kishte shkrojtur 200.000. Brunoja mori letrën time dhe e ktheu nga ana e shkrojtur. U pezmatua. Ndonjëherë hap librin dhe lexoj çdo më vijë. Ka paragraf që i di përmendsh. By heart. Kjo është një shprehje që nuk e kam kollaj ta përdor.
Zemra imasht e dobet dhe pasigurt. Përpiqem të rëndoj sa më pak. Nëse ndodh diçka që mund të ndikoj tek unë, e drejtoj gjetkë, tek zorët për shembull, ose tek mushkërit. Kur kaloj para ndonjë pasqyre dhe shoh veten në të, ose kur jam tek stacioni autobusit, edhe një tokë fëmijësh vjen mbrapa meje, edhe dikush prej tyre thot, u shkundërmon ermut, po shtrimet e vogla të përditshme që janë të zakonshme këto, përgjithsisht, ja ras mëlqis. Pankreasin, e ruaj për të dëruar gjithë humbjet e mia. Është e vërtet që ka aq shumë për të dëruar. Edhe organi është kaq i vockël, por është për të çuditur sa shumë ban. Kur zgjohem nga gjumi dhe gishtat i ndjej të mpirë, po thuaj eksaktësisht, e di që kam parë ëndra nga koha e fëmirisë. Sa herë që papritur kujtohem që prindrit më kanë vdekur, edhe tani i çuditem se si jetoj akoma në këtë botë, ndërsa ata që më bën kokën kanë ikur prej kosh, ndjej gjunjët. Për çdo gjë, një organ. Sa herë zgjohem, vetëm për të besuar për një çast që dikush po flet pranë meje, një suave del. Vetmia. Nuk ka organ që mund ta mbajë të gjithë. Një herë një kohë, na ishte një djalë. Djali jetonte në një fshat që nuk ekziston më. Në një shtëpi që nuk është më, nën të një fushë që nuk është më. Një herë një kohë, na ishte një djalë që jetonte në një shtëpi, në anën tjetër të fushës. Nga shtëpia një çupe që nuk është më. Ata shpikën mira lojra, mblidhnin botën në grushta të vegjël, dhe kur nuk i binin kot më qaf njëri tjetrit as edhe një herë. Kur binte musku, ktheheshin në shtëpi me rrodhe në për rroba edhe gjethe në për flok. Kur i ishin 10 vjeç, djali i kërkoi vajzës të martohej me të. Kur ishin 11, e puthi për të paren herë. Kur ishin 13, u zun dhe për 3 javë të tmerrshme nuk i foli njëri tjetrit. Kur ishin 15, ajo i tregoi një dregzë në gjirin e majt. Dashuria e tyre ishte sekret që nuk ja than kërkujt. Ai i premtoi çupës që gjithë jetën e tij kur nuk do donte në një tjetër. Po vdiqa, e pyeste ajo. Edhe atëhere, i thoshte ai. Kur mbushi 16 vjeç, ai i fali për ditëlindje një fjalor polonisht-anglisht dhe tok, filluan të mësojnë fjalë. Çfarë është kjo? E pyeste ai, duke i rëshqitur gishtin tregues mbi kërci, dhe ajo e shihte fjalën në fjalor. Edhe kjo? E pyeste ai, duke i puthur bryllin. Bryll! Pç, dreq fjalë është kjo? Edhe pastaj, ai ja lëpinte bryllin dhe ajo kukurisej. Kur ishin 17, bën dashuri për herë të parë, në një shtroje kashte, në një plevicë. Më vonë, kur ndodhen gjëra që ata kur nuk i kishin shkuar në përmend, ajo i shkroi një letër ku i thoshte: kur do ta mësosh që nuk ka fjalë për çdo gjë? Një herë një kohë na ishte një djalë që donte një çupë. Babai i së cilës ishte shtrënguar mjaft për të mbledhur gjithë zlotet që kishte, për ta dërguar të bien me anije në Amerikë. Në fillim ajo nuk pranoj të shkonte, por djali gjithashtu dinte aq sa të këmbulte që ajo të shkonte, duke ju betuar me jetën e ti, se do të fiton të aq para, sa për të gjetur mënyrën për të ndjekur pas. A i gjeti punë si roje në një spital dhe kursente sa munte. Por në verën e vitit 1921, Einsatz Kommandos i drejtuan trupat e tyre më në lindje. Në një ditë plot diell dhe të nxehtë korriku, ata hynë në së. Në atë orë djali që lloj të ishte shtrirë me kurriz në pyll, duke menduar për çupën. Mund të thuash që i shpëtoi dashuria që kishte për të. Pas ca vitesh, djali u bë burr, i cili u bëj padukshëm. Kështu i dredhoj vdekjes.
dikur burri që u bëj padukshëm, arriti në Amerikë. Kishte jetuar 4 vjet duke u fshehur më të shumtë në pyll, po gjithashtu edhe në qilare shpella. Më në fund, erdhën tanket ruse. Për 5 muaj, jetoj në një kamp të shpërngulurish. I dërgoj fjalë kushëriri të ti që ishte bravandreqës në Amerikë. Me vete, praktikonte papra të vetmet fjalë që dinte në anglisht. Gju, bryl, vesh. Më në fund i mori dokumentet. Ja hypi një treni, pastaj një anije, dhe pas një jave, arriti në portin i New Yorkut. E palosur, rinte në grushtin e ti adresa e çupës. Atë natë, ushtri pa fjetur në dyshemen e dhomës së kushëririt të ti. Radiatori kërciste dhe mërmëriste, po ai i gëzohi ngrohtësis. Në mëngjes, kushëriri i shpjegoj si të shkonte me metro në Brooklyn. Vetëm kur gishti, shtypi butonin e ziles, i ra ndërmend që ndoshta do t'ishte mirë ta kishte marrë në telefon më parë që të mos i binte të fikt. Ajo hapi derën. Kishte lidhur një shall blu rreth kokës. Nga muri i fqinjit vinin zhurmat e lodrave me top. Një herë një kohë, gruaja që kishte qenë çup, hypi në një anije që lundronte drejt Amerikës dhe voli gjithë kohës. Jo sepse kishte det të trazuar, po sepse ishte me barë. Kur e kuptoi, ajo i shkroi djalit. Çdo ditë priste një letër prej tij, pas gjë nuk erdhi. Barku filloi të rritej çdo ditë më shumë. Përpiqej ta fshihte barkun për të mos humbur punën në fabrikën e veshjeve. Disa javë para se të linte foshnja, ajo mori një letër prej dikujt që i tërgonte se ç'kishte ngjarë në fshatin S. Nuk vajti më në punë. Rinte gjithë ditën shtrirë. Pas një jave, i biri pronarit fabrikës erdhi ta shihte. I solli ushqim edhe i vuri një vazo me lule në anë të krevatit. Kur ai mësoi që ajo ishte me barr, thiri një mami. I lindi djalë. Një ditë çupa u ngrit ndenjër në krevat dhe pa djalin e pronarit fabrikës ku punonte, duke përkundur foshnjën në një rrezë dielli. Pas një viti, pranoi të martohej me të. 2 vjet më pas, u lindi një foshnjë tjetër. Burri që ishte bëri padukshëm, ul në dhomën e ndenjes, duke dëgjuar historinë e saj. Kishte ndryshuar aq shumë në 5 vjet, sa tani një pjesë e tij donte t'ia shkrepte një gazi të ftohtë të ashpër. Ajo i dha një fotografi të vockël të djalit, që tani ishte 5 vjeç. Dore i dridhej. Ajo tha, ti nuk më shkrove. Mendova se kishe vdekur. Ai vështroi fotografinë e djalit, i cili, megjithse burri nuk e dinte atëherë, do të rrite, do të ngjante atij, do të shkonte në universitet, do të binte në dashuri, do të ndahej nga dashura, do të bëhej shkrimtar i dëgjuar. Si e ka emrin? Pyeti. E quajta Isak, tha jo. Qëndruan për një kohë të gjatë pa folur, ndërsa i kundronte fotografin. Më së fundi, ai mundi të shqiptoj 3 fjalë. Hajde me mua. Nga jashtë, vinin zërat e kalamande që bërtisnin. Ajo mbylli sytë fort. Hajde me mua, i thaj, duke i shtrirë dorën. Asaj i rrodhen lotët faqeve. Nuk mund, thajo. Edhe uli sytë për tokë. Të lutem, i tha. Edhe kështu ai bëri gjën më të vështirë që kishte bërë ndonjëherë në jetën e tij. Mori kapelën dhe iku. Edhe në qoftë se burri që dikur kishte premtuar se sa të kishte jetën, kur nuk do të binte në dashurim një çup tjetër, e mbajti premtimin. Nuk ishte sepse ishte kokfort ose besnik. Ishte sepse
nuk mund të bënd të ndryshe. Dhe duke qenë se e kishtë mbajtur fshehur dashurin e ti për vite e vite me radhë, fshehja e dashuris për të birin, që asë që e dinte që ai ekzistonte, nuk i duke i pa imaginushme. Jo, me që kjo ishte ajo që gruaja që ai kishte dashur në jetë, i kishte kërkuar të bënte. Në fund të fundit, çdo të thot për një burr, fshehja një gjeje më shumë, kur ai është zhdukur i tëri. Në mëngjesin e ditës, që isha planifikuar për të pozuar për klasën e vizatimit, u çova i emocionuar. Pasi prita gjatë në stacion, i hypa autobusit për të shkuar në anën tjetër të qytetit. Modesh ca kohë për të gjetur ndërtesën e duhur. I kalova ndërtesës pranë 3 herë, para se të kuptoja që ajo duhej të ishte. Ishte një magazin e vjetër, me disa nga dritaret me xhamat syer. Dera kryesore ishte ndryshkur. Për një moment mendova që më kishin tërhequr atje për të më grabitur dhe vrarë. Përfytyrova veten të plendosur në shesh, në mes të një peugu gjaku. Qielli ishte i mbuluar me re dhe kishte filluar të binte shi. Qëndrova atje, i pa zoti, as të bëja përpara, as t'jem bathja nga sytë këmbët. Dëgjova të qeshura që vini nga brenda. E shej që po bësh që sharak, i thash vetes. U zgjatat kap dorezën e derës dhe pikërisht në atë moment dera u hap vrikthi. Një çup e veshur me një pullover që i rinte e madhe, doli jashtë. Ajo përveshi mangët. Krati kishte të thatë e të spejtë. Ke nevoj për ndim? Më pyeti. Po kërkoj klasën e vizatimit. Ishte një njoftim në gazetë, ndoshta kam gabuar adresë. Ajo bëri me kokë. Sipër, në katin e dytë, dhoma e parë në të djathtë. Po, mësimi fillon pas një ore. S'kishte që të thoshte më. Ju në gjitha shkallëve. Zemra po më rrihte fort. Që budala isha që kisha menduar që ata nuk do të merrnin arratin, kurum të gjvishja këmishën dhe pantalonat, edhe të qëndroja ashtu lakuriq para tyre. Kisha menduar që ata do të studionin kërcin të mi plot me variqe, e da marë gjaku të fryrë, gjurin tim, edhe e që do të filonin të skiconin, po prap. Nuk jam batha. Vazhdova të ngjit shkallët, nga bagjëja vinin trokitjet e shiut. Vinte prej andej një dritë zhulaqe. Në krye të shkallëve hapi një korridor. Dhoma në të djathtë ishte bosh. Ishte një blok, mbuluar me një mbulesë të gjatë ka difeje të zezë, edhe një rreth i pa rregullt karigesh edhe kavaletash të palosura. Hyra brenda dhe ula në pritje. Pas ndonjë një gjysëm ore, studentët filluan të vinin. Një grua me tërgoj një qoshe me një perde të varur për të gjveshur. U futa atje dhe ajo të rruqi perde në rrethmeje. Pas në një minute fillova të heqë këpucët. I vendosa me kujdes më njanë. Hoqa çorapet edhe i futa brenda këpucëve. Shkupsita këmishën dhe e hoqa. Kishte një varse, kështu që e vara këmishën atje. U dëgjuan kërcitje karikesh dhe të qeshura. Pa pritmas nuk e qava me kokën që do të më shihnin. Doja të rëmbeja këpucët dhe të rëshqisja jashtë të dhomës, të merja të poshtë shkallëve dhe të dilja për aty. Po prapë, hapa zinxhirin e pantalonave. Pastaj fillova të mendoj. Çfar tamam do të thoshte lakuriq, a do të thoshte realisht pa brek? U mendova. U zgjata të merja njoftimin që e kisha dhënë në xhepin e pantallonave. Model nudo, shkruante. Mos u bëj budalla, i thash vetes. Këta nuk janë amator. Brekët i kisha ulur poshtë gjunjve, kur u dëgjuan hapat e gruas. A je mirë? Në regull, ja, do të dalë në qast. Pash një njëllë të vockëllë, ropullit e mija,
që më të merrojnë gjithmonë. O qa breket dhe i bëra shuk. Por ja si ngrirë. Filova të kem ftoht. Mendova, ja, kështu të merë vdekja. Lakuriq në një magazin të braktisur. Nesër Brunoja do të zbrej s'posht dhe do të trokas në derën time dhe as një përgjigje. Më falë, Bruno. Unë do të doja shumë të të përshëndesja. Më vjen keq që të zhgënjeva me aq pak faqe të shkruara. Pastaj mendova. Libri im, kush do i gjej? Edhe vetëm atëherë kuptova që, edhe pse mendoja se po e shkruaja vetëm për veten time, e vërteta ishte që unë doja që një sy tjetër ta lexonte librin tim. Hapa perden edhe eca përpara, me sy të picëruar nga drita, ndenja para tyre. Ishin rreth 12 student të ulur në karike me fletët e vizatimit përpara. Çupa që kishte veshur pulovrën që i rinte e madhe, ishte edhe ajo atje. Gruaja që më tregoi ku të zhvishesha, më tregoi ku të rria, te kutia e mbuluar me kadife. Rria ty. Merë një pos që të ndihesh rehat. Unë nuk po dija nga të kthehesha. Dikush do të ma shikonte anën e bythës, sidoj që të rria. I lash krahët të vareshin dhe u përqendrova në një pikë në dysheme. Ata bën gati lapsat. Asgjë nuk ndodhi. Unë ndjeja rrobën e butë nën shputat e këmbëve dhe krahët të ngjeshin. Gishtat si dhjetë peshore të vogla të tërhiqnin të poshtë. E ndjeja trupin të mëmpakej nën vështrimin e 12 palësyve. Ngrita kokën. Përpiqu të rish palëvizur, sa gruaja. I angula syt një të krisure në dyshemen prej betoni. Dëgjoja lapsat të klëvizni në përletër, desha të busqesh. Trupi kishte filluar të rebelohej, gjonjët të më dridheshin, edhe muskujt e kurizit të tërhiqeshin, po unë nuk e prishja të rezim. Po të ishte nevoja, do të qëndroja atje gjithë ditën, shkuan 15-20 minuta. Gruaja tha, le të bëjmë një pushim të shkurtër dhe pastaj fillojmë përsëri në një poz tjetër. Ula, unë ngrita në këmbë, u rrotullova. Faqet ktheheshin. Unë kërceja nga ndjeshmëria tek mpirja, sy të lëngëzuar në dhimje. Thash me vete alfabetin 23 herë. Dikur shkova të vishesha. Nuk po gjeja dot brekët dhe isha shumë i lodhur për t'i kërkuar. Mora 8 pjetë shkallëve duke u mbajtur në parmakt. Gruaja më ndoqi pas deri poshtë. Ajo tha, prit, harove 15 dolarët. I mora. Dhe kur bëra tifusja në xhep, ndjeva shukun e brekve. Faleminderit, e falenderova me gjithë zemër. Isha i këputur, po i gëzuar.